Ja da se na rep, sukësi ka rep, Miloševiqi, në Srebrenicë 260.000 qaj, edhe në Kosovë i ba rep, 1.900.000 qaj, ku gjithë kishë bëma keqë. U samu granicu. Jeste li spremni da je branice, branitelj, čuvate ovaj deo Srbije i Jugoslavije? Spreman sam da ću vam. Imam për među 100 kuna, pa dreti, pa mor pa jasë është ashe të orë, a serb, a su për se drashku visi se ka thonë në që se me gjithë do të vetë më shku mu bashkazit me ta, mus ajo nuk me, nuk me pelqen e fjallë, më shku mu bashkazit ka kujnë për ljuft, po për mirë, për bashkim, për vlasnim. Me ju bashkazit gjithë djonit, me mujtë me bindë njerin me pos një jetes
cëllën e kena pas ma përpara. Unë kur rëdi jem, asë rëdi shqiptare, nuk e më rinjë marë hatë se e kena pas se tashti. E pse unë me qarta lakin, pse me ngu une kush cëllë njerës vlasin për shqefin e vetë, nështë janë pabu me para, më shkajnë. Musë më ka pabu kër kush me pare. Vesh jem punat pa drejtës. Asë për pare, asë jem për kurisen. Asë për karri, asë nuk kam shkollë, asë jem politisharë. Vesh jem punat pa drejtës.